Prestigjioze e New York Times së fundmi botoi një artikull ku ekspozonte lidhjet e supozuara të presidentit serb Aleksandar Vučić me botën e krimit në Serbi. Gazetari Robert Ward shkruan se si Serbia mbetet një moll sherrri mes Rusisë dhe Perëndimit, duke vendosur atë në një pozicion me ndikim. Artikulli diskuton gjithashtu dy skenar të mundshëm të përshkallëzimit të situatës, duke çuar në ndarjen e veriut të Kosovës. Prestigjioze amerikane godet presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, për të cilin thuhet se zotëron një pushtet i jashtëzakonshëm në rajonin e Ballkanit. Gjatë 9 viteve të pushtetit e tij shkruan nyt, huliganët serb të futbollit dhe bandat kriminale janë përfshirë në politikën e paqëndrueshme etnike të rajonit dhe kanë ndihmuar në nxjerrjen e kryengritjeve serbe në vendet e tjera të Ballkanit. Në artikull flitet edhe për lidhjet e Serbisë me Rusinë, duke përmendur se shumë serb madje i kanë bashkuar grupit paraushtarak Wagner, grupi i cili ka një histori të rekrutimit të kriminalëve dhe ka postuar video rekrutimi në gjuhën serbe për luftën në Ukrainë. Deputetja shqiptare në Parlamentin e Kroacisë, Ermina Legaj Përlaskaj, ka thënë se modeli kroat për pakicat është model që duhet dhe mund të aplikohet edhe në Kosovë. Legaj Përlaskaj në një intervistë ka thënë se ky model do të jetë më i padhëmshëm për shtetin e Kosovës. Në Kroaci pas vitit 1995 është nënshkruar marrëveshja që njeh të drejtat e pakicave, përfshirë këtu dhe të drejtat e serbëve. Ato rregullohen me ligjin kushtetues të Kroacisë. Asociacionet e pakicave të tjera janë shoqata që merren me kulturë, ruajtjen e identitetit e traditës së tyre. Kurse asociacionet serbe janë në një nivel më të lartë dhe është shumë e aplikueshme kjo pjesë dhe mendoj që është shumë e padhëmshme për shtetin e Kosovës nëse pranohet kjo pjesë e asociacionit, siç është e para-parë në ligjin kushtetues të Republikës së Kroacisë, ka theksuar Lekaj Përlaskaj, duke shtuar se mendon që modeli kroat për pakica duhet të aplikohet edhe në Kosovë. Parlamenti Evropian tonon ash për skenën e vrasjeve masive në Serbi në maj të 2023. Dhe një shenjë pikëllimi dhe solidariteti bën thirrje për një hetim të detajuar, thuhet në amendamentin gojor të dorëzuar në raportin për Serbinë nga raportuesi Vladimir Bilçik. Amendamentet gojore mund të paraqiten vetëm në raste të jashtëzakonshme për shqyrtim në seancën plenare të PE-s, përpara se teksti në shqyrtim të hidhet në votim. Përveç amendamentit gojor që do të prezantohet nesër gjatë debatit, 11 të tjerë ju dorëzuan teksti të raportit për Serbinë që tashmë është miratuar nga Komisioni për Punë të Jashtëm të Parlamentit Evropian. Shefja e lartë e zhvillimit ndërkombëtar të Shteteve të Bashkuara Samantha Power do ta vizitojë këtë javë Kosovën dhe Serbinë, ku do të takohet me udhëheqësit e dy vendeve. Kjo vizitë vjen në një moment ku liderët e SBA-s dhe Evropës po punojnë për të stabilizuar marrëdhëniet mes dy ish-armiqve të kohës së luftës, në një kohë tensione të shtuara. Power bëhet shefja e parë e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar, që udhëton në Serbi, në vend që mban lidhje të ngushta historike dhe kulturore me Rusinë. Power pritet të takohet me kryeministrat dhe presidentët e dyja vendeve. Ku pritet inkurajoj ata që të qëndrojnë në rrugën e normalizimit të marrëdhënieve, me shtyrjet dhe të vazhdojnë të ecin drejt ndërtimit të Bashkimit Evropian. Ai do ta theksojë mbështetjen e USA-it për rrugën e Serbisë drejt ndërtimit të Bashkimit Evropian, përmes partneritetit ton për të nxitur rritjen ekonomike dhe zhvillimin demokratik, thuhet në deklaratën e publikuar nga USA-it. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se pret probleme të mëdha deri në fund të muajit sa i përket çështjes së Kosovës. Vučić ka folur në intervistë kundër të tjera tha se më dy maj në Bruksel ishte tentuar që sërish me mashtrime ti merrte diçka Serbisë. Pres probleme të mëdha në fund të muajit, ata u përposhin me mashtrim që sërish të marrin diçka nga Serbia dhe që Serbia të mos marrë gjë. Kjo do të ndodhë më tej, tha Vučić. Ai ka pyetur dhe nëse njerëzit mendojnë se ai nuk e di se teksti i New York Times ishte porositur dhe se atë e ka shkruar njeriu ynë që ishte në bashkëpunim me klanin e Veljko Belivukut. Ministra e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvallë është deklaruar për media pas takimit që ka pasur me homologun kroat Gordan Grić Radman. Gërvallë theksoi se kanë shqyrtuar modelin e Kroacisë për trajtimin e komuniteteve, duke theksuar se presin nga serbët të jenë më serioz në procesin e dialogut dhe se presin nga BE që të kenë më shumë këmbgulje në vendimet që merren në praninë e tyre. Ne kemi trajtuar modelin e kemi parë, asnjë lloj asociacioni mekanizmi nuk mund të implementohet në Kosovë nëse shkel kushtetutën tonë dhe shkel funksionimin e shtetit. Çfarë kemi parë në Bosnjë dhe Hercegovinë, më serbët nuk mund të ndodh këtu. Ky rajon mjaft e ka një republikë serbe, nuk kanë nevojë për një të dytë. Të gjitha modelet që kemi parë, kemi konstatuar se kushtetuta e Kosovës u jep më shumë të drejta komuniteteve, tha ministrja. Pas ngjarjeve tragjike të pak ditëve më parë, me mijëra qytetarë protestuan në Beograd kundër dhunës. Në protest me sloganin Serbia kundër dhunës, morën pjesë antar nga partitë e përçarë politike të vendit, të bashkuara pas vrasjeve masive të ndodhura brenda 48 orëve. Ne kërkojmë dalimin e menjëhershëm të promovimit të mëtejshëm të dhunës në media dhe në hapësirën publike, si dhe përgjegjësi për reagimin jo të duhur për një kohë të gjatë nga autoritetet kompetente, thuhet në një deklaratë të partisë së Krau të Majt. Më shumë se 10.000 demonstrues u mblodhën para parlamentit të Serbisë, para se të shkonin pranë zyrave të qeverisë së Serbisë.
Detyrimet e prapambetura në total të 61 bashkive për 2022 në ulën rreth 10% krahasuar me vitin para artës, por 14 për tyre duke përfshirë edhe Tiranën, Kavajën, Dibërën apo Kuçovën, kanë shtuar borxhin. Ndërsa bashkitë Durrës, Berat, Lezhë, Roskovecë dhe të tjerë kanë ulur detyrimet e prapambetura. Totali i detyrimeve të prapambetura për 2022 arriti në vlerën e 5.9 miliard lekëve, sipas raportit të Qeverisës Vendore në Shqipëri, të Institutit të Bashkive të Shqipërisë. Pavarësisht se ka një reduktim të borxhit, vetëm 43 bashki në rang vendi rezultojnë pa probleme financiare, ndërsa 18 bashki të tjera shfaqen me vështirësi dhe probleme financiare. Raporti thekson se vetëm bashkitë Këlqyr dhe Patos për të vitin 2 radhazi nuk kanë krijuar asnjë detyrim të prapambetur ndaj palëve të treta. Në analizën e komponentëve kryesorë për detyrimet e prapambetura të evidentuar deri në fund të vitit 2022, vërehet se më shumë se gjysmën e totalit të detyrimeve të prapambetura e zënë detyrimet ndaj palëve të treta për projekte të investimeve publike. Ndërkohë, sipas raportit të Institutit të Bashkive të Shqipërisë, detyrimet që burojnë nga shërbimet e kryera nga palët e treta, si dhe përvendime gjyqësore kapin 593 milion lekë. Kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Vojvodinës, Nenad Çanak, teksa komentoi vrasjet masive në Serbi ku mbeten të vdekur rreth 17 rinj dhe disa dhjetra të plagosur, tha se nëse dikush duhet të gjyqësohet para fëmijëve të vdekur, ajo është Serbia. Çanak, i cili ka qenë deputeti i Parlamentit të Serbisë, kujtoi se kriminalët që kanë vuajtur dënimi për krime lufte janë bërë figura publike në Serbi. Madje i shtoi se kriminalët e luftës janë ftuar nga mediat serbe për të folur për masakrat që ndodhin ditëve të fundit afërsisë Beogradit. Kur arritëm në pikën që kriminalët e dënuar të luftës të jenë mysafir të rregull në televizionin kombëtar, është e çuditshme. Serbia është një shoqëri e sëmur. Në Serbi, në një vend ku, nëse dikush duhet të gjyqësohet para fëmijëve të vdekur, ajo është Serbia, tha Çanak. Ndërkaq kryetaria e Komisionit Helsinkit për të drejtat e njeriut, Sonja Bisreko, në një intervistë duke komentuar mbi këtë çështje, tha se shoqëria serbe ende glorifikon posedimin e armëve dhe kriminalët të luftës. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se takimi me peshën europiane më 20 janar ka qenë nga më të vështirat për të. Kurse ka qenë sulme ndaj meje, ato nuk janë sulme ndaj meje. Atyre nuk u intereson ndonjë Vučić. Për ata është e rëndësishme që Serbia të jetë e dobët. Nuk është fajim sepse jam i parësyshëm, por që nuk do të lejoj që të ndodhë ajo çfarë ato po propozojnë, që Serbia të humbë gjithçka dhe të tjerë të fitojnë, ka thënë Vučić. Ai ka shtuar se Serbia nuk mundet pa Europën sepse 60% e tregtisë së saj është me BE-n. Shumica investimeve vin nga BE-ja, ndërsa qindra mijëra njerëz punojnë në fabrikat e tyre. Ai po ashtu ka deklaruar se në çdo takim ka qenë në presion për të vendosur sanksione ndaj Rusisë, ndërsa kërkesa që Serbia të njohë Kosovën janë bërë më të ralla, por me ton më të ashpër. Deputeti i Lëvizjes vendendosja Arbëresha Kryeziu Hyseni nuk e ka përjashtuar mundësinë që dialogu Kosovës me Serbinë të ndërpritet. Kret kjo sipas saj mund të ndodhë nëse vazhdohet të këmbgulet në draft statusin e asociacionit, të cilin pala kosovare refuzojnë në Bruxelles në argumenti se bie ndesh me kushtetutën e Kosovës, teksa tha se mbetet të shihet se si do të rrjedh procesi në vazhdim. Deputetja Kryeziu Hyseni u shpreh se ne nuk dëshirojmë që dialogu të ndërpritet. Megjithatë, po që se është mënyra e vetme për të shkuar përpara, atëherë nuk e di se si do të mund të ecim tutje ne në këtë dialog, duke u mbështetur në një dokument të tillë, si ai që është prezantuar nga grupi menaxhues. Mbetet të shihet cila do të jetë zgjidhja që do të gjenden në takimet në vijim, qoftë kurë negociatorëve apo nivelit të lartë politik, tha ajo. Ajo shpreh se edhe Bashkimi Evropian po tregon mos konsistencë kur po vjen te puna asociacionit. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky u zotua se forcat ruse do të mposhten në Ukrainë, sikurse u mposh Gjermania naziste në luftën e dytë botërore. E gjithë ligësia e së shkuarës që po risillet që Rusia moderne do të mposhtet, ashtu sikurse u mposh nazizmi, tha Zelensky përmes një video mesazhi që incizoi duke qëndruar pranë një memoriali të luftës. Ashtu sikurse së bashku mposhtëm ligësinë atëherë, së bashku jemi duke mposhtur një ligësi të ngjashme, shtoi ai. Ky adresim i presidentit Ukrainës vjen në përvjetorin e dorëzimit të Gjermanisë naziste ndaj forcave aliate më 8 maj të vitit 1945 dhe një ditë para ditës së fitores, që Moska feston për të shënuar fitoren e Bashkimit Sovjetik në luftën e dytë botërore. Zelenski tha se ka dërguar një projekt ligj në parlament për të shënuar zyrtarisht në Ukrainë më 8 maj ditën e fitores në luftën e dytë botërore dhe për festimin e ditës së Evropës më 9 maj, duke distancuar edhe më tej shtetin e tij nga Moska. Tregu i punës online po zgjerohet me shpejtësi kudo në botë dhe pjesë e tij tashmë është në rajonin e Ballkanit dhe Shqipëria. Një raport rajonal i Gigmetar tregoi se në tetor të vitit kaluar mbi 6200 shqiptar ishin të punësuar online. Shqipëria u rendit e dyta pas Maqedonisë së Veriut në 8 vende të rajonit për numrin e punonjësve online në raport me popullsinë. Studimi mori në konsiderat numrin e personave që punojnë në distancë në 3 platforma: Upwork, Freelancer dhe Guru. Numri më të lartë të punonjësve online në raport me popullsinë e saj
e kishte Maqedonia e Veriut me 331 punonjës për 100.000 banor, Shqipëria me 222.2 të punësuar për 100.000 banor, Mali i Zi me 208.3, Serbia me 207.7, Bosnia me 123.1 dhe Kroacia me 97.8. Matjet e tetorit tregojnë se Shqipëria shënoi rritje më të madhe të punësimit në këto platforma me 2022-shin. Ndërsa në të kundër, Bosnia shënoi rënje të numrit të punonjësve online gjatë vitit kaluar. Në dekadën e fundit bota përjetoi një rritje të paprecedentë të tregut digjitalve të punës, ndryshimet shkatërruese të shkatruara nga rritja e teknologjive të informacionit dhe komunikimit gjeneruan risi në shkallë të gjerë dhe stimuluan ndryshime thelbësore në tregun e punës dhe kualifikimit të punonjësve. Megjithëse sipas Bankës Botërore është një revolucion i qetë. Kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, Gleo Konjufca, duke folur për dialogun me Serbinë, ka dhënë si opsione dhe braktisje në këtij dialogu nëse qëllimi i tij është shkatërrimi i rendit kushtetues në Kosovë. Nëse ky proces e ka çmimin e shkatërrimit të Kosovës, minimit të themeleve të shtetit ton, atëherë është më mirë të themi ne miropafshim se nuk ka interes këtu. Normalizimi vjen për shkak se shkohet drejt njëjës së ndërsjellë. Normalizimi nuk vjen me shkatërrim shtetin e Kosovës me një republikë serbe, tha Konjufca. I dërguari speciali BE-s për Ballkanin Perëndimor Miroslav Lajçak tha se vetët e Ballkanit Perëndimor kanë ende çështje të pasgjidhura që vazhdojnë të bengojnë në rrugën drejt BE-s. Lajçak thotë se pas agresionit rus në Ukrainë, vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të marrin seriozisht zgjerimin. Emisari evropian thotë se kjo nuk mund të arrihet në mënyrë të njëanshme, nëse njëra palë merr seriozisht këtë rrugë kurse tjetra jo. Vendet e Ballkanit Perëndimor, ndryshe nga vendet e Evropës Qendrore, kanë ende çështje të pasgjidhura nga e kaluara që vazhdojnë të pushtojnë. Për vendin tim, Slovakinë dhe pjesën tjetër të Evropës Qendrore, integrimi në BE ishte një prioritet absolut, kështu që ne ishim plotësisht të përkushtuar për të arritur atë, tha Lajçak. Nuk dua të flas për fajin e dikujt, por ka pasur faktorë si në BE ashtu dhe në atë ballkanik që na çojnë në një situatë ku flasim për të ardhmen në BE-s, por pa progres, ka thënë Lajçak. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka përsëritur edhe një herë kundërshtimin e fortë për draft statutin e asociacionit, duke thënë se qëllimi kryesor i ekipit menaxhues ishte krijimi një republike srbske në Kosovë. Shaib Kamberi, deputeti shqiptar në Parlamentin e Serbisë, theksoi se zgjidhja duhet kërkuar në kuadër të asaj që lejon kushtetuta e Kosovës. Ai theksoi se qëndrimi i tyre është i njohur, kërkohet reciprocitet dhe që çdo lloj e drejte që i jepet serbëve të jetë në simetri me të drejtat që i jepen komunitetit shqiptar në Luginën e Preshevës. Ndërsa për sa i përket modelit të Kroacisë për pakicat kombëtare, të cilin Vučić e refuzoi për Kosovën, Kamberi shpjegoi se ngërçi në këtë rast qëndron te fakti që Serbia do të këngul deri në fund për të nxjerrë diçka më tepër nga ajo që ka bërë në Kroaci. Sipas tij, Serbia kërkon që të ketë mekanizma të përhershëm me të cilat kërkon që të kontrollojë stabilitetin në Kosovë. Zgjidhja, thot Kamberi, duhet kërkuar vetëm në kuadër të kushtetutës dhe që parimet për pakicat të mos jenë të natyrës ekskluzive për serbët. Kryetari i Kuvendit Kosovës Glau Konjufca ka thënë se një propozim që është në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës nuk mund të jetë bazë për negociata. Ai bëri këto komente kur u pyet për deklaratën e emisarit Lajçak, i cili të hënën tha se draft statuti për asociacionin i propozuar nga ekipi menaxhues ka qenë vetëm një piknisje dhe se negociatat duhet të vazhdojnë. Por Konjufca ka thënë se ky draft statut është antikushtetues dhe se është bërë me urdhër të Serbisë dhe presidentit të saj për krijimin e një republike serbe brenda Kosovës. Konjufca u shpreh se Kosova nuk ka pse të marrë pjesë në dialog nëse Bashkimi Evropian nuk kërkon zgjidhje brenda kushtetutës së Kosovës. Profesori amerikan dhe njohës i rrethanave politike të sigurisë në rajonin e Ballkanit, Dalia Serwer, teksa ka komentuar shkrimin në New York Times për lidhjet e presidentit Serbisë me botën e krimit, ka kritikuar gjithashtu perëndimin i cili sipas tij po vendos paqe në rajon përmes shfrytëzimit të nacionalistëve. Ai ka thënë se administrata e Joe Biden anon me qëndrime pozitive ndaj Beogradit, pavarësisht çfarë po ndodh. Sipas tij, perëndimorët po e mashtrojnë veten dhe shtojnë se këtë po e bëjnë jo pa qëllim. Zyrtarët perëndimor janë duke mashtruar veten dhe këtë po e bëjnë për një qëllim. Ata kanë hequr dorë nga demokracia liberale në Serbi, në Kosovë, në Bosnjë, në përgjithësinë Ballkan. Dhe ajo që ata po bëjnë është të përpiqen të përdorin nacionalistët për të ruajtur paqen, në thelb për të stabilizuar rajonin.
Kjo është një ide që ka ekzistuar gjithmonë në perëndim, por është bërë shumë e spikatur në administratën e presidentit Biden dhe ajo anon shumë drejt të qenit pozitiv për Beogradin. Pa marrë parasysh çfarë po ndodh, ka thënë për zërin e Amerikës profesori i Universitetit John Hopkins, Daniel Serwer.